37 vjeçari nga Buqiza, i cili e thash dhe pak më parë prej vitesh jetonte në shtetin italian, ai jetonte me familjen e tij, me bashkëshorten dhe djalin 5 vjeçar në Milano të Italisë. Është larguar nga shtëpia në datën 3 prill të këtij viti, vetëm përpara një muaji ku ishte shprehur bashkëshortes se do të shkonte të vizitonte të motrën e tij, e cila jetonte edhe ajo në Milano, në këtë qytet, ndërkohë që nuk ka mbritur as tek motra, as dhe në Shqipëri dhe drejtimi është i paditur. Elisi është një djalë shtatlart, 182 cm i gjatë, ndërsa shën dalluse, ai ka tatuazhe të shumta në trup, të dukshme në duar, në qafë dhe në fytyrë deri tek një tatuazh në formën e një pike uji në sy. Largimi i tij për bashkëshortes ishte një ikje e paralajmëruar, pasi prej disa kohësh ai ishte shprehur në familje se donte të largohej. Kishte shprehur dëshirën se donte të largohej drejt Shtetet Bashkuara të Amerikës, por kishte shprehur të njëjtën dëshirë se do të largohej edhe në Francë. Ndyshohet se ai mund të ketë kaluar kufirin dhe mund të ketë mbritur pikërisht në Shqipëri në Bulqisë, por familjarët e tij e mohojnë se Eles Koleci ka mbërritur në Bulqisë. Një ngjarje rënd kishte ndodhur në jetën e tij, ai kishte humbur përpara disa kohëve nga ky jetë vllain. Vllai ishte vrarë pikërisht nga Policia italiane, një ngjarje rënd e ndodhur në shtetin italian dhe prej asaj dite, 37 vjeçari kishte filluar të shfaqte probleme të shëndetit mendor. Ndërkohë që është babai një djali 5 vjeçar dhe ka vendosur emrin e të vllajt Altin. Ndërkohë djali i tij 5 vjeçar na ka nisur një audio, një mesazh që kërkon nëpërmjet emisionit pa gjurm ta dëgjoj babai i tij sepse e thash dhe pak më parë bashkëshortja dyshon se ai ndoshta mund të ketë ardhur në Shqipëri. E ndjekim në këtë moment mesazhin e djalit. Aiutatemi a trovare mio papà. Torna presto a casa, papà. Perché mi manca tantissimo. Të gjej babain dhe ktheu sa më shpejt i bën thirrje Altini, djali 5 vjeçar babait të tij, Eles Kolesi. Ndërkohë dhe bashkëshortja e tij, Xhada Kolesi, na ka nisur një video mesazh e cila kërkoi me ngulm që të transmetohet në emisionin pa gjurm me shpresën që çdo shqiptar që e njeh bashkëshortin e saj, Eles Kolesin, ka informacion të na ndihmojë se prej datës së 3 prill të këtij viti, pra kanë kaluar një muaj që nuk dije se çfarë mund të ketë ndodhur me fatin e tij. E ndjekim edhe mesazhin e bashkëshortes së shtetasë italiane, Xhada Koleci. Istituzioni albanesi, se possano aiutarci nelle ricerche per estendere la denuncia, qualsiasi cosa. Inoltre volevo parlare a lui direttamente. La sua famiglia lo sta aspettando, il suo bambino lo sta aspettando, lo cerca. Mi scuso per l'emozione, ma realmente ho bisogno che lui torni a casa, quindi vi prego, aiutateci a riportarlo a casa. Grazie mille per l'attenzione, grazie mille. Edhe unë i bashkohem thirrjes së Xhada Kolecit me shpresën që çdo njeri që po na shkon në këtë momente, që e ka njohur Eles Kolecin, ka një informacion të lidhet më njëherë me emisionin pa gjurmë.